Sigurisht që janë dy javë mjaftueshme, por natyrshëm dim edhe faktin që nesër kemi një përballje me Partizanin që kryeson deri në këtë javë të 14 të Superligën Shqiptare. Është një ekip që ka treguar stabilitet qoftë në rezultate, qoftë në lojë. Do të jetë shumë e vështirë, por që ashtu siç kërkon Partizani për të ruajtur objektivat e veta, ashtu kërkojmë edhe neve rikuperimin në tabelën e klasifikimit. Kështu që duhet nesër të kemi një qëndrueshmëri sa më të madhe taktike dhe nga ana psikologjike në mënyrë që të shkojmë drejt asaj që kemi qëllim, marrjen e rezultatit pozitiv, marrjen e një tre pikësh në sepse ndodhemi edhe përballë tifozëve tan. Atëherë për të qenë sinqert, mungon Siljanovski dhe Alvesh, sepse Siljanovski ka 13 javë që ka qenë dhe është një lojtar i rëndësishëm për ekipin. Pastaj edhe Alvesh, por thash këtë lloj klasifikimi, sepse në këto 13 javë Siljanovski ka qenë prezant në 13 javët, ndërsa Alvesh ka pasur një prezantim më të kufizuar për shkak se ardhjes me vonesë në ekip edhe dëmtimit që ka pasur. Jemi mësuar, kemi përdorur të gjithë kontingjentin për të plotësuar mungesat që kemi, sidomos Siljanovskit në një rol ku akoma nuk kemi një lojtar për ta dubluar në këtë pozicion. Megjithatë, ekipi ka treguar që edhe me mungesat të tjera kemi performuar mirë, dhe ajo që është më rëndësishme edhe në javën e fundit të këtij kampionati përballë një ekipit kampion në Skënderbeu, treguam që nuk kishim inferior në fushën e lojës, gjë që na jep një armë psikologjike që edhe me Partizanin të vazhdojmë të njëjtën performancë, por duke parë si qëllim kryesor rezultatin. Unë do të thoja që Kaleja, meqense është java e 14 nesër kundër Partizanit, do ta quaja si një blerje në periudhën e janarit, sepse në fund fare edhe 4 ndeshje kanë ngelur për të mbyllur pjesën e parë të kampionatit, dhe na vjen mirë që na shtohet një lojtar si Kaleja që ka dhe eksperiencë kampionatin shqiptar përveç vlerave individuale, por do të mbetet për të parë nesër sepse ka rreth 4 muaj që nuk ka aktivizohet në një ndeshje zyrtare. Do të thotë që do të luhet në orar si ai ora 18 në ditën e premte, në të tjerë të shpërfaqës. Neve jemi të gjithë bindur që tifozët janë një vlerë e shtuar për motivimin e lojtarëve, edhe kur luajmë në transferta, jo më kur mendojmë që nesër do kemi mbështetjen e publikut ton, por duhet ta menaxhojmë në një formë më të mirë, sepse na ka ndodhur që në momentin që kemi pasur mbështetje të madhe nga tifozët, ekipi ka qenë në një farë trysnie psikologjike për t'i përcjell atë lloj pritshmërie që kanë tifozët vlonjat, por që ardhja tyre në stadium është një motiv shumë i madh për ne, sepse në fund fare ndeshja luhet edhe për tifozët. Çfarë është ndeshja e mesme në periudhë? E kemi ndeshur për të thënë. Sigurisht është e rëndësishme, sepse më e rëndësishme për mua në këtë ndeshje është 3 pikë që është fitoria, por që të flas për veten, normalisht është e bukur të luash kundër ekipit që e formuar si futbolist edhe që ke kaluar një pjesë të madhe të karrierës. Shpresoj që të bëhet ndeshje e bukur edhe siç e preku edhe presori që shpresojmë të kënaqim edhe tifozët nesër me një paraqitje dinjitoze. Nëse i shkruajmë edhe një përballje ishësh, Bata, të rastat të Kanocari pa kohë edhe Liu, që është disa vazhdani, në atë të tërëshë të Partizani. Pra, do të këtë një ndërsturje të jetare që paka shumë e zinë në talitene e skodët nuk ka një Po, edhe Kotobeli është një ish, por që
Ndeshjet e tilla ndodhin në kampionatin shqiptar, se lojtarët lëvizin shpesh edhe nuk mund të them që ka ndonjë gjë të veçantë këtu. Gjithsesi është e bukur të luash një ndeshje me shumë tifoza dhe një ndeshje që pritet kaq shumë, edhe shpresoj të jash problem gjithë teleshikuesve dhe sportdashëve që do vinë në stadium me një ndeshje sa më të bukur. Fakti që duhet të bëhet dhe këtu që plëson, por në kampaj për zënë ka që i disë një ndeshje që të patë të kërës përmasisht pozicionimu të rendit e dyja shkodëve. Kjo e shtonë të për adrenalinën, apo e presionin në dhe menjësh? Ndeshjet tila nuk kanë presion, kanë thjesht mobilizim, edhe si që thash, luem vetëm për të fituar këto ndeshje, nuk ka asnjë lloj mënyre tjetër.